Përshëndetje dhe mi mbrëma të gjithëve, kemi mbritur tek e hëna e futbolit, do të flasim pra në pressing për temat e sotme, natyrisht, si që nga dita e diel, pak a shumë, por kryesisht sot zyrtarisht, jemi futur tek java ekipit kombëtar. Kjo nuk do të thotë që nuk do të zaurojmë pak le të themi mbylljen e kampionatit kombëtar të kategorisë superiore në këtë fundjavë ku Partizani le të themi po fillon përgatitjet e festës, edhe pse është ende herët. Por, do të ndalemi gjatë tek kombëtaria, e cila ngres i parin e eliminatoreve të Europianit dhe këtu ka shumë për të folur. Përshëndetje miq, sikundër Gerti e tha, kemi hyrë në javën kuqezi. Pas një fundjave që prodhoi rezultate, u zgjerua distanca e Partizanit tashmë shumë afër objektivit kampion, por ne me të ftuarit e sotëm do të ndalemi gjatë tek ekipi kombëtar. Te ekipi kombëtar, kjo është le të themi dhe vitrina kryesore e përfaqësimit shqiptar në Europë. Elton Marini, përshëndetje mi mbrëma. Njohës shumë mirë futbolit, prokurator dhe menaxher me gjitha moshat, por kryesisht i fokusuar edhe tek talentet, mos gabojun. Paktën mosha më përveç Alta Piazza. Jo, përgjithsi mundohemi të fokusohemi te djemtë e rinj që i shikojmë si produkt, le të themi, më interesant për tregje më të mirë se tregu i kategorisë superiore. Për tregje më të mira. Okej, okay, Artan Mërgjyshi, trajner futbolli, po merret me Dinamon, kanë një mision të përbashkët dhe shumë kolegë të ti, në fakt shumë jo, po për ta kthyer Dinamon aty ku ishte. Të paktën këtë edicion nuk ia dalin dot, sepse murit me kokë nuk i bie, po ka ende vitin tjetër me mbrëmje në gjyshi. Faleminderit Fabio Kurti, preparator atletik, natyrisht personal training afër futbollist futbollist. Me mbrëmje Fabio. Faleminderit për prezencën studio të Mond Ruço, trajner futbolli merret mendi me moshat natyrisht. Kemi shumë për të folur, por do ta ndalim ta flasim me kolegët tanë. Me mbrëmje mundi. Faleminderit shumë shkurt, vetëm nga një batut. Të kam bërë përshtypje zhvillimet e fundit e lton kombëtare? Patjetër, sidomos lajmi për përshtimin thonjë se altemi Strakoshës ishte diçka që nuk e prisnim, edhe pse deri tiku jam dakord që respekti për shokët e ekipit, disiplina duhet të jenë në fokus të çdo treneri. Deri tiku je dakord? Deri tiku po. Tani. Po këto ishin dy ngjarje kryesore, përshtimi i Strakoshës dhe reagimi i Lenjarit. Aha. Që kanë prishur i kanë trazuar atë ambientin brenda kombëtarës. Në çdo ekip mund të ketë kështu situatash, por është trajneri që menaxhon, trajneri që merr përgjegjësitë. Unë nuk jam shumë të mbrise, nuk dim dhe arsyet, nuk është dhënë arsye reale për Strakoshën. Dhe them që trajneri duhet i menaxhojmë më mirë sepse mund të krijohet një frymë pakënaqësie, domthonë, dhe përpara fillimit të një edicioni shumë të rëndësishëm. Një frymë pakënaqësie, menaxhim të cilët njëri është urdhëruar të mos vi, tjetri ka urdhëruar veten të mos shkojë më. Fabio, zhvillime pikante në kombëtare. Ti shtem edhe risin e thirrjes së trashit një lojtari nga kampionati shqiptar. Edhe kjo përbën lajm. Dakord me komentet e parafolse. Kështu që presim. Nuk e di, jam shumë konfuz me reagimin e Panucit, me vendimet e tij. Një herë e largon për shembull Lenjanin, një herë e thret gabimin e Lenjanit sepse jemi edhe ne kombëtarja. Por të shikojmë. Kjo është fortim. Është një përgjigje për jetën e marrësh ditën e njëjtë, një ditë përpara takimit me Turqinë. Mundi. Zhvillime pikante të pakta. Unë do ta shikoja disi ndryshe, në një vështrim tjetër. Doja të thoya që nuk e kemi luksin ne për të bërë veprime të tilla. Pra, përzejmë lojtar titullar të ekipit kombëtar. Sidomos Strakosha që është një nga figurat kryesore të momentit të futbollit shqiptar, është vitrina jonë në Europë. Dhe kjo përbën një lloj sensi ëndër. Mua më vjen keq për këtë lloj vendimesh. Pavarësisht që ishte në një gjatësi vale, do të njekim pak më vonë edhe president Dukën sot në një dalje publike si për erë, duka le të themi për të vënë ato ekuilibrat e duhur, lojtar eks katedra këtu në aspektin e ngacmimit për këtë çështje. Duka është një menaxhues i mirë i situatave, mendoj që në këtë rast është menaxhues më i mirë i situatës se Sapanuçi. Unë i qëndroj mendimit të mëparshëm që deri diku mund të respektohet pjesa e disiplinës dhe e konsideratës për atë që quhet respekti ndaj shokëve të ekipit. Në rast se ka qenë le të themi një justifikim madhor, atë trajneri duhet ta shikonte dhe ta shikonte pak me qetësi sepse si tha Mondi është sot Strakosha është vërtet një figurë që na përfaqëson ndenjësisht në Serie A, do të flasim një nga kampionatet më elitare të Europës, nuk është se po flasim me një kampionat do si do. Dhe përveç kësaj është edhe një portier që është në formë shumë të mirë. Çfarë shumë mirë?
Ne do të flasim. Po, ne do të flasim gjatë sot për ekipin kombëtar, por unë them përpara se të ndalemi me të ftuarit tan, të shkojmë të ndjekim një kronik përmbledhëse të javës që shkoi. Partizanin, Kuksin, Rëshqitjen. Absolutisht, Rëshqitja Partizanit, unë nuk po e loja në të flasë, me gjitha të kjo është vërtet shumë shkurt për t'i dhënë, letemi, për ta respektuar javën, në fakt, prodhimin e futbolit, do marim nga një gjiro opinioni të këtë ftuarit dhe më pas do të futemi të ekipi kombëtar, jo thjesht të fenomenet, letemi, mosardhja e Tomas Trakoshës, vendimi Lenjanit për të mos u grumbulluar më me këtë skuadër, përsa kohë do të jetë treneri aktual në krye të ekipit kombëtar, po edhe shumë gjëra të tjera, klima mbizotron shumë, si do të mund të luajë Shqipëria, si e ka orientuar taktikisht Shqipërinë treneri aktual, këto e të tjera, por fillimisht le të zaurojmë pak një moment pjesën tonë, produktin tonë. Mirë, përpara se të nisim bisedën në studio me të ftuarit tanë, unë do doja që t'i jepja pak kohë kampionatit. Marin, një mendim të shkurtër për këtë fundjavë? Fundjavë interesante, kemi Partizanin që shkëputet akoma 3 pikë nga ndjekësi më i afërt, i cili dështoi në ndjekjen, le të themi, momentale, me hapin fallë që bëri ndaj Skënderbeut, edhe pse normalisht nuk mund të jetë, le të themi, hap totalisht fallë, sepse po luante me një nga skuadrat që edhe pse ka pas oscilacione në këtë kampionat, përsëri ngrihet një emër për të respektuar në futbollin shqiptar, edhe ka një, besoj që ka një grup mirë lojtarësh. Pjesa tjetër, ndoshta më bën përshtypje që të gjithë janë sulur sot, edhe mediat edhe dje, një, le themi, një gabimin në të shprehu trenerit Devolli, por asnjëri nuk përmend ecurin e mirë të Kastriotit në gjithë këtë javë që kur ka marrë Devolli drejtimin e kësaj skuadre. Mirë, okay, Devollit janë fsulur, por unë kam qenë prezent vetë për hir të impenjimit, e kam gjuar dhe të dielën, një dy herë ka thënë treneri i ekipit kombëtar këtë gjë. Të njëjtën gjë. Kur e thot treneri i ekipit kombëtar, neve zakonisht kemi tendencë ta respektojmë. Ndërsa kur e thot një treneri i kampionatit ton, atë kjo është sakt. Kjo është perceptimi sakt. Për mua është për të ardhur keq, edhe pse në një moment të caktuar mbas ndeshjes, mbas një tensioni, mbas një lufte nervash që ke pas me kundërshtarin, ai çlirimi nxjerrë gjithë emocioneve që mund të kesh mbas një procesi të tillë, siç është ajo ndeshje 90 minuta, mund t'i falet kujtdo, edhe pse ndodhet para kamera, le të themi, një lapsus padashje. Padashje. Mund të thuhet tashmë tani që 9 pikë janë shumë? Duket sikur, okay, Starova e dëgjova pak që u shpreh në mikrofon të Supersport që Partizani po kaloi të utën, u shpall kampion. Besoj se 9 pikë janë mjaftueshëm, konsiderueshëm për ta ruajtur të epërsisë, dhe besoj se Partizani e ka të gjithë kapacitetin dhe cilësinë dhe përgatitjen psikofizike për ta ruajtur këtë avantazh që është shumë i konsiderueshëm, sepse janë dy anë të medaljes, Partizani që ngjitet dhe Kuksi që bie, jo vetëm fizikisht, por jo vetëm nga ana pikëve, por bie edhe nga ana psikologjike, pra që është ndjekësi më i afërt. Dhe nuk besoj të edhe një gabim i Partizanit në ndeshje direkte, prapë ka 6 pikë për të rikuperuar dhe është pothuajse pamundur për Kuksin për ta arritur. Pothuajse pamundur. Ka kohë ende deri në fund. Fabio. Dy javë më parë u shpreha këtu që 6 pikë janë shumë për janë dhe pak. Po. Tani janë 9. Tani janë shumë. Tani janë shumë. Kështu që ti rikthehem asaj felie që thash, besoj që Kuksit i duhet me patjetër fitoria ballë për ballë me Partizanin. Do të luajë dy herë me Partizanin. Dhe me 6 pikë, me 20, me 30 pikë të ngelura, se besoj janë 30 pikë në lojë. Janë 10 javë. Atëherë mund të them që janë 6 pikë janë pak janë dhe shumë. Por Partizani hodhi një hap të rëndësishëm drejt titullit. Kështu që tani ngjeret vetëm të administroj avantazhin. Avantazh. Si tifoz i Skënderbeut, ç'ndodh? Duket u rikthye pak, ngriti pak kokën Skënderbeu. Skënderbeu. A kam gabim unë që jam tifoz i Korçës? Patjetër, patjetër. Skënderbeu na tregoi këtë ndeshje. Po. Që sepse Skënderbeu ka vuajtur pak mentalitetin e tij prej dominuesi 5 vjetë rresht në kampionat. Po. Dhe sot Skënderbeu pati... Në këtë javë. Në këtë javë pati një... Gjeti forcën e reagimit. Gjeti forcën e reagimit. Dhe pati një cinizëm që i shërben dhe për në vazhdim. Sepse lojtarët e Skënderbeut nuk janë ato që kanë qënë, grupi nuk është ai. Kështu që mentaliteti duhet të ndryshoj pak. Jo vetëm të sulmojmë, por dhe të administrojmë ato që fitojmë. Dhe Skënderbeu bëri diçka, sulmoi, bëri golin, nga 75 metra fush, kthehet në 50 metra,
dhe nuk u rrezikua as pak nga kusi. Raste sporadike që shumë kollaj kaluan. Shumë kollaj kaluan. Dhe shpresoj kjo lloj mënyre e të trajtuarit nga ana e trajnerit të vazhdojë edhe më tej. Dhe kjo është për ta parë. Europa është sigurt. Mondi, fundjava e kampionatit, thesh sa për ta prekur sepse kemi për të marrë gjatë me skuadrën përfaqësuese e cila sot ka nisur një rrugëtim të gjatë prej 9 ndeshjes. Po. Unë do ndalesha shumë shkurt në dy gjëra që më bën përshtypje këtë javë. Tek Partizani që po e mirë administron kampionatin. Di edhe në momentet që bie ditë ngrihet, ka një menaxhues në krye, siç është presori Skënderi që ditë i bëj gjërat tamam siç duhet në kohën e duhur, në momentin e duhur. Aty ku themi ne që Partizani ëngri një goditje nga luftëtari Gjirokastrës, tham do pse ne i kolbon në kampionat, aty gjeti forca, organizoi ekipin, mblodhi grupin edhe e pam se kush ishte Partizani kësaj jave. E para. E dyta. Që ti vazhdoj prapë këtë debatit. Edhe Kuksi e ka potencialin për të bërë gjërat mirë, për të shkuar gjërave deri në fund. 9 pikë janë shumë, po për mua prapë nuk janë shumë. Nuk e them, nuk dua të bëj kundërshtim. Po them që me një fitore të Kuksit këtë javë, lëkundën gjërat se janë edhe shumë pikë tjera. Do përballet prapë me Kuksin Partizani dhe një tjetër. Pauza që marrin frymarrë klubet. Kështu që për mendimin tim nuk është mbyllur. A, fitoria e Partizanit me Kuksin përball i VK. Kjo është për ta parë. E dyta më kryesorja, më vjen keq për dhunën në kategorinë superiore. A, historia duhet mbahet larg futbollit. Mirë, okay, në rregull. Ajo nis që nga Bilbili deri tek vetëpërmbajtja, deri tek komportimi forca e trendit, ishte një histori që s'do mbaroj kurrë. Të gjithë aktorët janë fajtorë. Mirë, absolutisht. Ne kemi dhënë ancyrën e dur javën e shkuar. Ne japim, por gjithsesi sot do ndalemi pak tek pra rikthehemi, pra kjo ishte thjesht sa për një le të themi apertur për ta cekur pak, sepse kampionati është kampionat i gjatë. Partizani është atje po administron le të themi presionin e vendeve dyta, është 9 pikë, është komod, por duhet pak. Paktën të kaloj dhe një përplasje direkte, paktën një nga dy që ka me Kuksin. Mirë, kthehemi tek skuadra përfaqësuese e futbollit. Rasti Strakoshës ka prodhuar lajm gjatë gjithë ditës, vetëm sot pasdite doli edhe postimi i Lenjanit, që ajo ishte një vendimmarrje personale e tij, ndoshta Lenjani duke patur parasysh faktin që le të themi në burimet brendshme apo jo ka mësuar që Lila apo Binako nuk do të ishin dhe priste ndonjë ftesë të radhës, prap nuk e ka marrë. E kështu që aty, siç duket, ka vendosur që të mos jetë më pjesë e kësaj skuadre. Vendimi i tij, është drejtë e tij, a e ka bërë mirë apo keq, ne do ta flasim, por gjithsesi spunto fillon klima në një farë mënyrë Elton. Ndoshta jo lëkundet, se Shqipëria nuk është e vuan për portier, apo të paktën kështu e ka shprehur treneri, nuk kam dhimbje koke për portier, por nuk di un për një gjë, ju jeni trener, keni punuar. A reflekton në ekip kjo histori? Vetëm kaq. Më intereson ta di thjesht qoftë edhe publiku. Po normalisht pak në opinionin tim është një histori që reflekton edhe te skuadra. Po pse reflekton skuadra? Po reflekton sepse e para punës njëherë në çdo ekip mund të ketë le të themi xhelozira të vogla në përmjet njëri tjetrit, nuk është se fryma e bashkëpunimit është totalisht pozitive. Kjo e para nga këndvështrimi ynë si ish sportista. Po. E dyta, po flasim, unë e përmend edhe më përpara për një lojtar që sot është titullari pa diskutueshëm te Lazio, është një nga portierët më të mirë Serie A. Kjo jo nga unë, por nga njerëzit që janë atje. Shkartisim bisedën, mos më shumë gjithmonë vetëm pjesën e parë. Në rastin kur të mungon portieri kryesor, edhe pse vërtet neve kemi përsëri një portier tjetër që luan në Serie A, edhe pse le të themi tash nuk ka qenë në nivelet e pritshme edhe Berisha atje se ka pas oscilacione. Nuk është se jep një siguri 100% për grupin. Tjetë, në hierarkinë e një skuadre, portieri i parë është dikushi dhe portieri i dytë është dikushi. Në këtë hierarki të ndarë, Panucci e ka vendosur në fillim që Strakosha do ishte portieri i parë. Edhe Berisha nuk është se i ka të gjitha minutat në kampionat. Okej, po të them, në hierarkinë e skuadrës, ku ti bën, do të thoni, bën blok atij që ke vendosur vetë, portieri i parë, mendoj
klima nuk... Unë mendoj që klima, kjo ndikon më tepër, jo teknikisht, edhe këto që tha Marini ndikojnë, sepse lere si portier të një, po ndikon më tepër tek atmosfera në grup. Ai, pse ndikon? Ai këtë, ora, kjo është rasti episodik i izoluar. Nuk është izoluar, sepse ha. Në këtë, ai që në grumullimin e parë me Cikalleshin ka bërë po thuaj si një të njëtë është dhe... Ekipi kontar nuk është si ekip klubi, që i ketë gjithë lojtarët në një qytet, edhe ka filluar stërvitjen, u vonu një lojtar dhe më të marrë shmasa. Është dita parë, nuk kanë ardhur akoma, ai ka arsye, nuk është bllokuar, nuk ka marrë avionin, kohët kanë ndryshuar, lojtarët duhet në kohën tonë kur lonin edhe një trajner që vendoset disiplinën në këtë mënyrë që uaj trajneri i madh, që uaj trajneri mirë. Tani trajneri këto janë probleme që ndodhin rëndom brenda grupeve dhe trajneri pranë dy prandaj është aty. Nuk është skuadër. Patjetër që reflekton pasi se lojtarët nuk mund ta shprehin publikisht, ja, por publikisht kanë për ta shprehur kur, po. Me ndërmjet tyre ato e ndjejnë domethënë që kjo nuk është sjellje e durë. Trajneri, çai shërben? Pyetje, domethënë un, shikoj kënë rregull, nëse shërben realisht për një diçka për të instaluar, le të themi atë linjë disiplinore, dakor? Ai thotë që fitoi disiplinën me këtë, por disiplina nuk vetë tash me diktaturë, si më thon. Kjo është jo trajneri duhet të jetë ka dy anë, duhet vetë të diktaturë kur duhet, po duhet të jetë demokrat. Dhe këto pas është duhet të jetë një miks ndërmjet tyre të dy. Duhet, po duhet të jetë një miks ndërmjet tyre të dyave, besoj unë. Dhe këto besoj do ndikojnë tek skuadra. Jemi vetëm vend botë që i themi trenerës, së gjithë i thonë ose mister ose menaxher. Pra duhet të jesh menaxhues okay, i grupit. Duhet të jesh menaxhosh. Jo, po ditë të menaxhosh grupin e këtij. Por unë se kuptova një episod. Dje ishte vendosur limiti i orës 19 për grumbullimin, ndërsa sot ka ardhur Abazaj Xhakan mos gaboj dhe një tjetër. Jo, 19, jo për të tërë. 19 fillon grumbullimi dhe okay. Sipas orareve tani. Okej, okay, nuk ishte për të tërë, atëherë kjo tërësia mund të spostohej për shkak të humbjes avionit. Mund t'i lejoj një intolerancë. Edhe ai konsideron e ka pasur një listë kur duhet vinin. Arsye objektive ai. Si thon sot që ai nuk ka pasur arsye objektive për të humbur avionin. Do shpreh president. Do shpreh president. Do të thotë që ai nuk është as vonuar se ka pasur një ndeshje, ka pasur diçka zyrtare për të vënuar, po ai nëse do të gjithë dinë që nëse do të kapësh një avion do të nisësh 2 orë para, ai mund të nisë 1 orë përpara dhe ka humbur avionin. Por mendimin tim është nxituar në vendimarrje. Ai duhet të merrte mendim edhe nga stafi vet. Sepse do ka një trajner portierash aty që ai e di më mirë se kush është në formë dhe kush nuk është në formë nga portierat, pra ka një trajner portierash në staf dhe nuk e ka kot. Ka dhe një president federate që dhe aty duhet i marrë një mendim. Ka dhe një zëvend trajner, ka dhe një preparator atletik. Pra, janë shumë aktor në këtë mes që mua si trajner duhet ma mbushin mendjen që unë të marr këtë vendim ekstrem. Po thash nuk është vetëm vendim teknik, sepse edhe Berisha është pothuajse në jetë nivel nga ana teknike si strategji. Nuk i dhëm koka për atë punë. Askujt nuk i dhëm koka. Cili ka sigurt? Është e rëndësishme. Po dëmi psikologjisë. Po të marrim, për shembull, disiplinën. Po të marrim një skuadër Messi, nuk ka disiplinë gjëne, po ta bëj Messi këtë, do ta e lën dot jashtë kontares. Gerdi. Po ta, domthon, më fal, është e rëndësishme në futbollin e sotëm. Aha. Sepse kohët kanë ndryshuar. Panucci është rritur, ndoshta ka fituar titujt me një trajner të hekur si Capello. Por ne jemi në një kohë tjetër sot. Ndoshta ai do të tregoj dorën e tij të hekur, por për mua tregon jo eksperiencë, sepse të dënosh një lojtar. Më nuk është dënuar, më nuk thjesht nuk do të grumbullohesh, do të thua një dënim sepse i tha. Okej, një lloj vendimarrje. Si e përfshir, kështu që unë mendoj që lojtari në radhë parë duhet të shikohet një precedent, ka precedent ky lojtar, një historik i tij. Nëse ai e ka bërë 2-3 herë atëherë është e pranueshme dhe ne si popull, si sportdashër, si specialist si ambient sportiv. Ne atëherë jemi dakord, por një arrogancë e tepruar, një arrogancë që është treguar dhe më parë. Pse e përkthen arrogancë? Pse? Mi çfarë do ndodhte? Çfarë do ndodhte sikur trajneri ta menaxhonte në një formë të tillë? Për shembull, për treguar dhe disiplinën. Strakosha vinte, grumbulloi dhe nuk luante. Po ai kishte pjesë grupit, mund ta çojë edhe në tribunë, kupton? Ishte rasti i gollit po. Kështu që kjo është forma e menaxhimit. E para nuk bëhet publike, nuk del për media, ndeshjet kalojnë, harmonia nuk prishet. Domthonë këto janë format që po thoshte Mondi që trajneri sot duhet të jetë menaxhues i mirë i situatës. Jeni bindur që kjo ka efekt ndërmjet lojtarëve. Kjo sjellje ka efekt. Lojtarët gjithë njëri me tjetrin dhe me ne që jemi nga jashtë na thon, por nuk mund ta shprehim publikisht që ky veprim i trajnerit nuk i pëlqen ambientit lojtarëve. Për mendimin tim i vetmi menaxhues i kësaj situate, të paktën me deklaratën që dëgjova nga presidenti Duka, ishte vetëm ajo deklaratë. Që i dha... Okej, okay, e ndjekim. Ndjekim presidentin okay. Sot gjatë një
ceremonia sot zhvilluar në Hotel Tirana, se i pyetur dhe i ngacmuar nga gazetarët për çështjen Strakosha. E ndjekim se si shprehet Duka. Më vjen keq në fakt për portierin e kontarës Strakosha, është një nga lojtarët më të rëndësishëm, një nga lojtarët më kualitativ të skuadrës, por edhe disiplina është një lojtar akoma më i rëndësishëm për skuadrën. Dhe nuk nga kontakti që kam pas me trajnerin, nuk ka pas arsye objektive portieri për të munguar. Përderisa gjithë shokët vinë orar, duhet të respektosh orarin. Që të mungoj Strakosha në dy ndeshje është një humbje për skuadrën, mendoj teknikisht, është një fitore për disiplinën, por gjithsesi edhe një mësim për lojtarin që kombëtarja, ekipi kombëtar është më i rëndësishëm se gjithçka. Është një humbje për skuadrën dhe një fitore për disiplinën, e nxori ndeshjen barazim presidenti Marin. Shumë e thjesht. Mediatikisht, presidenti Duka interesuar në ndeshje barazim. Jo mirë, problemi është ndeshja e premtes. Jo, do fitore. Jo, kjo ndeshje e fjalëve, ndeshje e fjalëve, loja e fjalëve, ndeshje e fjalëve. Kurse ajo që na intereson është ajo fitoria në fushë. Edhe për të fituar në fushë, besoj që kompaktësia apo harmonia në grup është një pjesë shumë e rëndësishme. Një pjesë shumë e rëndësishme. Megjithatë, po sot historia e Strakoshës duket e zauruar, por në fakt le të themi u përmbys ose më saktë zuri vend një tjetër çështje që ishte edhe statusi i Ermir Lenjanit, i cili pati le të themi një lloj shpërthimi, askush nuk e kuptoi, ai në akauntin e tij zyrtar në Instagram dhe në Facebook, le të themi tha gjithçka dhe mori një vendim që për sa kohë është trajner, ne e mbajmë këtë full screen për sa kohë është trajner pikërisht Cristian Panucci, atëherë unë nuk do të jem më pjesë e skuadrës përfaqësuese. Ne duke e mbajtur aty, natyrisht është një që nga viti 2013 jam pjesë e kombëtarisë shqiptare dhe ndjehem krenar për këtë gjë. Sa herë jam ftuar dhe kam pranuar ftesën me dëshirën më të madhe, pasi çdo herë kur e kam veshur fanellën kuqezi e kam veshur me shumë dashuri. Kam qenë gjithmonë, kam sakrifikuar shumë, jam gjakosur, kam qare, kam qeshur si futbollist i Shqipërisë. Kam pranuar edhe stolin, por jam respektuar gjithmonë. Tani në dy vitet e fundit jam duke kaluar nëpër një formë shumë të mirë, por po injorohem nga trajneri aktual i kombëtares. Nuk kam luajtur asnjë minutë në ligën e kombeve, por nuk kam bërë zhurmë dhe kam vazhduar të punoj edhe më fort. Kur lëndohen 4-5 lojtarë, trajnerit i bie në mend që luan dikun të Lenjani dhe më dërgon ftesë. Faleminderit, por jo. Me not në sy e them se nuk do të grumbullohem më me kombëtaren sa të jesh ti aty. Kam kontribuar shumë dhe meritoj respekt. Dashuria ime për Shqipërinë është më e madhe se urrejtja jote për mua. Unë kam qenë, jam dhe gjithmonë do të jem djali i Shqipërisë, ndërsa ti je vetëm një kalimtar. Përfundon mesazhin e tij në Instagram Lenjani, që më sa duket ky është një rast identik analog me rastin e Xhakës dikur me Debiazin, në mos gabojon. Po këto janë, shiko, unë nuk jam dakord fare me këtë statusin sepse ai e fillon shumë mirë atë pjesën e parë të statusit, pastaj të gjitha fjalët që ka thënë pjesën e parë statusit i hedh poshtë me atë pjesën e dytë. Po në pjesën e dytë se nuk do të thotë fjalë urrëtie, kundrejt një trajneri, sepse e para punës njëherë, deri më sot s'ke dalë asnjëherë publikisht, thosh po murren ky. Sot nga Hiçi del Lenjani thotë po murren Panucci. Pse do të urrej një trajner një lojtar, se këtë pjesë nuk e kam kuptuar asnjëherë në këtë botën e futbollit. Lojtarët kanë qefmetje. Aha. Kjo është klasike. Çdo lojtar kërkon të grumbullohet, luaj edhe në klube, jo vetëm në ekipin kombëtar. Kështu që te kjo pjesë besoj që dufin her pas here mund ta nxjerrësh me ndonjë fjali, po të thuash që murren trajneri, mua më duket pak e rëndë. Pjesa tjetër, gjithmonë duke referuar pjesës pas fjalisë që kam punuar fort, nuk kam bërë zëk, kam dashur të dvi, por nuk jam ndjerë, tashti po ndihem, si me thënë drejtën, po bëj zhurmë, për para stash gjë, tani po bëj zhurmë.
janë disa elementë aty te ky status që mua sinqerisht nuk pëlqej, nuk është korrekte një nga por mua nuk është korrekte. Do të thotë për mua edhe unë jam duhet të shtoj gjaksencisë si atëre çdo njeri nuk duhet marrë vendime gjaksencisë si për vetë të shkosh një status ti do të thotë që ke marrë vendim. Qetësoj gjakrat, uli dhe nervat edhe pastaj mendoje që mund ta shkosh statusin apo jo. Ai është lojtar karrierë që nuk është një njeri që mund nxitohet. Ka kaluar disa vite mbi supe. Aq më tepër duke kaluar dhe në patriotizëm, pastaj që unë jam shqiptar, ti e nuk kupton që ti je italian, ti je kalimtar. Ndoshta është mbushur më tepër, ndoshta era e parë. Era e parë, këtu e lidh, Marin. Është shumë egzagjuar. Ai që ka pritur ftesën sërish mbas dëmtimeve të dyta. Ai çfarë do të jetë është trajneri i ekipit ton kombëtar. Domthonë nuk ka të bëjë komësia e tij, nuk ka të bëjë. Domthonë për këtë ai duhet respektu. Zgjedhjet janë teknike, janë të trajnerit. Trajneri nuk mund të niset me inate. Ai teknikisht edhe unë mendoj që Lenjani me këtë periudhë, me këtë formë që po kalon, edhe unë mendoj që mund të ishte pjesë e ekipit kombëtar, sepse ka cilësi të mira individuale, është lojtar që luan mirë në metrat e fundit, ka një pas të mirë, dhe teknikisht mund ta ndihmonte ekipin kombëtar. Por gjithmonë zgjedhjet janë të trajnerit, janë teknike dhe faturën e merr trajneri, por ka vepruar mirë, ka vepruar keq. Por ta themi edhe këtë, më fal, duhet ta themi edhe këtë se je trajner vet. Për një ndeshje, për një X ndeshje ti mendon një variant taktik, tekniko-taktik të caktuar. Nuk është mundi pjesë e kësaj ndeshje. Për ndeshjen tjetër është ti kështu e mendon. Po pa trajneri duhet menaxhoj të dy ndeshjet. Ai ka menduar këto dy ndeshje, nuk janë nuk bën pjesë njëri. Ai e kanë rasti. Ai nuk është e kanë. Ka shembuj sot edhe në vende të tjera, se ne mos shikojmë për tek kësaj hundës tonë tash, duhet shikojmë edhe në vende të tjera. Kemi rastin e vendit fqinj Italia. Një lojtar si Balotelli që është grumbulluar, ka ikur. Unë se kam parë asnjë Balotelli ndali me status kundër Contes, kundër Mancinit. Po pra, prandaj po them. Ndërkohë që mediat kanë qenë ato që i kanë shtyr lojtarët, i kanë nxitur që mund ta bënin status tillë sepse kanë qenë në disfavor të trajnerëve. Kjo prandaj po them, kjo është një sjellje për mua në opinionin tim gjithmonë. Është jo korrekte nga ana personale. Ose mund të ketë diçka underground në një komunikim të fundit. Ato janë underground, pastaj është pikë takimi. Po. Unë jam totalisht dakord me bashkëfolësit. Aha. Por të them diçka për të kundërshtuar pa kryer. Ideja është se gjithë secili nga ne e bën shumë mirë rolin e gjykatësit nga jashtë. Ajo që the edhe ti underground, mund të ketë ndodhur diçka, por Lenjani është dikush. Është dikush i kombëtare, është hyn tek ajo pjesë e një revolucioni në kombëtare, që na solli dhe arritet më të mëdha të kësaj kombëtare në Francë. Oh, në Euro 2016, megjithatë i përket asaj periudhe për trajnerin aktual nuk përfshihet në planin, nuk ka zgjedhje. Ka dhe, por unë mbetem asaj, megjithë ky është një trajner kalimtar, dhe ti je shqiptar, atëherë vlen ajo e Marinit që duhet të ishte teksti i parë. Duhet të ishte teksti i paragrafi i parë. Mirë. I shkruaj. Mirë, e vazhdojmë bisedën. Po, po. Po, ditë edhe Strakosha me status till, ç'a ndodh? Jo, më mas, ç'është ndodhte, më razi është vendim, është vendim i gjithë secilit, asgjë nuk ndodh. Thjesht fakti është që u gjendën gjatë gjithë ditës është elaboruar çështja Strakosha dhe ku është ngacmuar dhe presidenti që ndoqëm dhe befas pas dite, vetëm dikur e thoros 19:19 e pak doli dhe statusi i Lenjanit. Prandaj them që ka pritur ftesën e dytë. Gjithë problemi është se sa i aftë jetë menaxhosh ndjenjat e tua në momentet caktuara. Edhe gjatë gjithë. Tu s'ke vësme çështje ndjenjash, po është e lehtë histori, po patjetër. Them të shkojmë pak në publicitet, të shkëputemi për pak dhe do kthehemi në studio sërish me debat. Pas pak, do flasim për skuadrën përfaqësuese, mbetim në nivel teknik pas pak sepse është shumë e rëndësishme. Si do të luajë trajneri ai pak a shumë e ceku pak vet mister në konferencën për shtyp, por çfarë kanë kokë? Ne këtë nuk e dim se çfarë kanë kokë, diçka e kanë bërë gati, tha, por në krahasim me të kaluarën, ai në fund të edicionit theksoi që do të ndryshoj. Realisht në bazë të listës do orientohet ndryshe kjo skuadër pas pak. Mirë kthehemi në studio, kemi hyrë në javën e ekipit kombëtar, natyrisht edhe Joana reflekton nga ngjyra, kuqezi, pavarësisht se nuk e di shoh stadium. Besoj se po. Në Shkodër? Pse jo? Pse jo? I ftojmë të gjithë që të vinë ta ndjekin kombëtarin. Absolutisht. Kombëtaria kërkon mbështetjen maksimale. Kjo është për të gjitha problematikës, për të çdo lloj, le të themi, oscilacioneve, insinuatave, kazove, gjërave që mund të ketë skuadra, e kërkon mbështetjen dhe brenda të gjitha mundësive Shkodra, Zgati, Lor Buriqi dhe
të gjithë do të shkojnë në mbështetje skuadrën përfaqësuese. Jam shumë e sigurt që nuk mungojnë tifozët. Është problem tjetër, por natyrisht tifozët kërkojnë edhe të marrin satisfaksionin. Në një farë mënyrë edhe kjo është një gjë që nuk e vendosim ne, po e vendosin ata që luajnë. Megjithatë, përpara se të hapim bisedën, do të shkojmë të shohim një material në lidhje me orientimin taktik të skuadrës. A do të luhet në mbrojtje? Lista, të paktën lista paraprake me ca ndryshime të vogla sot, kanë qenë 9 mbrojtës, le të themi pak a shumë, po 9 kanë mbetur edhe me zëvendësimet, dhe ka dhënë përshtypjen që orientimi mund të jetë defensiv tashmë. E dha një lloj sinjali në përfundimin e eliminatorëve të Ligës Kombeve trajneri, po nuk di çfarë do të ndodhë aktualisht. Ndjekim materialin dhe flasim me trajnerët që kemi këtu se a është realisht e gatshme Shqipëria të ndryshojë më dur dhe a duhet ta bëjë këtë? Pas pak. Mirë, kemi hyrë në një zonë që nuk është e jona, se imja, se Joanas, absolutisht, po është për të mësuar diçka më shumë. Është pjesë tashmë, le të themi, diçka e ka të menduar, pak më vonë do të ndjekim edhe një, le të themi, një ekstrakt vogël nga shumë çka, tha treneri, gjithmonë në konferencën tradicionale, por diçka premtoi tani, që ndodhë? Do të ndesha edhe ndërhyrjen edhe për ta lënë të lirë bisedën, që ndodhë, a do të kthehet jetë një Shqipëri defensive? Apo ai nuk e përcaktoi qartë dhe mohoi, nuk është të luajë mbrojtje. Po mendoj unë në qënë konë që ka marrë Panucci drejtimin e ekipit kombëtar, skuadra jonë ka ndryshuar shpesh edhe nuk ka pasur një fizionomi të qartë, një ide të qartë dhe vetë Panucci ka qenë i lëkundur, ai e ka shprehur publikisht sepse ndoshta për inerci ato dy ndeshjet e para skuadra reagoi pozitivisht dhe në ndeshjen miqësore me Turqinë dhe i dhanë ca sinjale për të bërë diçka ndryshe, por edhe pastaj me kalimin e kohës ai u bind dhe skuadra na zhgënjeu, edhe shumë oscilacione, shumë ndryshime, çdo ndeshje një formacion i ri, një formulë, një format i ri në fushë. Dhe problemi kryesor mendoj joni është që deri më sot ai nuk ka stabilizuar një formacion stabil dhe një mënyrë loje stabil. Dhe unë mendoj për cilësitë që ka Shqipëria, për emrin që ka Shqipëria, është një skuadër e vogël që nuk ka shumë alternativa, nuk ka shumë lojtar cilësor dhe mënyra më e mirë është të formosh një grup kompakt, një grup që bën luajnë bashkuar, luajnë për skuadrën, luajnë për fanellën. Dhe si luajm pra? Dhe duke ndryshuar formatin, pra duke zbritur poshtë, duke pritur. Pra do kthehemi, unë mendoj që do kthehemi në klasikën që ka bërë De Biasi 4-3-3 që përkthehet në 4-1-4 ose 4-5-1. Pra kjo do të jetë mënyra që mund të rikthehet edhe Panucci. Kjo edhe përbëra që ka thritur në këto dy ndeshje, 9 lojtarë mbrojtës, 6 mesfushorë dhe 5 sulmues, nga të cilët Sadiku dhe Greshda janë lojtarë që normal që mund të japin një çik më freski ekipit në fazën sulmuese, por janë lojtarë që vijnë nga dëmtimet, nuk kanë formën optimale, dhe Bala është me probleme, kështu që Abrashi po vjen nga një periudhë dëmtimi. Jo, Abrashi vjen një periudhë dëmtimi e saktë, po ka disa kohë që është shumë aktiv, është aktiv në fushë dhe ka minutazhin e dur. Pra, je i bindur që do të ndryshohet, patjetër do vinë ata. E reflekton lista këton, e shpërndajmë se reflekton lista të paktën me ato ndryshimet, tashmë ndryshimet i di, ka ardhur Trashi me Ramadanin, është larguar Binaku me Lilen. Po të shikojmë emrat, përveç asaj që është e dukshme që është numri i madh i mbrojtësave, unë thosha që mes fusha ofron më shumë sasi se sa cilësi. Mes fusha. Kështu që duke lidhur bashkë me numrin e madh të mbrojtësave këtë pjesën mes fushës, do thoya që ose do të saktë janë lojtarë me karakteristika të njëjta pak a shumë. Do të mundohet më shumë të ruaj. Jo, po, shiko, i vetmi lojtar, me thënë drejtën, gjithmonë në këndvështrimin tim personal, që i jep dhe sasi dhe cilësi është Kedi Bare. Sepse është një lojtar që ka lindur si lojtar që ka luajtur mbas dy sulmuese si trequartist dhe është transformuar në një gjysmë mall apo një mesëshor qendre që mund të luajë në 2-3 pozicione aty në mesfush. Pjesa tjetër janë pothuajse të njëjtë, karakteristika të njëjta. Kaçi është pak lojtar ofensiv, por nuk bën sasin për pjesën defensive. Abrashi është Edim. Xhaka Edim, Memusha është vetëm për pjesën ofensive. Memusha është pjesa ofensive, domethënë vetëm për pjesën ofensive. Skuadër, po ta kapësh edhe mungojnë dy të në mesfushor që të kenë balans, që të jenë të aftë edhe në fazën mbrojtëse. Raportet mira të dyja
fazat e lojës. Kështu që duke referuar emrave, logikisht mendoj që mund të ketë pak qasje mbrojtëse. Unë shikoj ndryshe ke sulmi, nga 5 sulmuesi unë po shikoj këtu në listë, vetëm 2 janë optimal në gjendjen optimale për të luajtur. Pra mund të jetë Uzuni 1 edhe Abazaj 2. Ndërsa Balaj, Grezove Sadiku vinë nga dëmtimet. Që janë të dy, sulmues krau ose sulmues të dy, ose nuk janë as. Balaj është i dëmtuar. Reflekton kjo listë Elton gjithmonë. Vërim këtu, okay. Kto janë disa specifikime teknike. Reflekton kjo listë që Shqipëria do të luajë mbrapa. Unë sapo përmenda që duke të paktën duke referuar emrave që ka lista. Emrat aty, pse me ato ka një tendencë, një qasje defensive le të themi. Ja, ato është ajo që duron të zbuloj letrat në fushë kur të paqesë skuadrën. Ai pak ka shumë, siç duket, edhe në konferencën e shtypit, unë nuk është se ndoqja rregullisht, por pak nuk është se e konfirmoi qartë, jo, po nuk do luajmë mbrojtje. Po gjithashtu po analizoja pak edhe veprimet e Panucit për kohën që ka kaluar, thjesht për ato ndeshje që i ka kaluar mbi Kurriz, që u kërkoi të bënte diçka ndryshe për post rinovimit të skuadrës me emra të rinj. Ideja e të luajtur të futboll ofensiv, mendoj që nuk e ka joshur, sepse ka kuptuar që neve me kontingjentin që kemi nuk mund ta bëjmë këtë futbollin ofensiv. Dhe duke analizuar këtë mendim, duke parë dhe listën, them që tendenca ndoshta të jetë tendenca, nuk po flasim që ne do parkojmë autobusin aty para te zona 16-së. Mendoj që gjëja ndryshe, më fal tani, unë mendoj që gjëja ndryshe e Panucit mund të jetë densia në mesfush. Pra nuk do t'im shohë shumë mbrojtjes, po do t'ket një mesfush të dendur, sepse edhe Turqia, ekipi kombëtar turk, ka mesfushor produktiv, që luajnë për ekipet mira, shohin për para, janë lojtarë avangard, kështu që them që dëndësia mund t'jetë mesfush të rallë, jo në mbrojtje, mund t'luaj me 5 mesfushor. Me temperamentin që ka si trajnera, nuk do pranoj që unë për kundërshtoj. Atë... A i e shpreu e pranoj një farë mënyre. Në një farë mënyre për... E pranoj përgjësit i mbajun shumë zbet. Dhe do të luajmë ndryshe. Dhe i tani, pa, unë e ka shpreu qartë shtypi sportive të jetë. Do të luajmë ndryshe taktikisht, ndoshta, për nuk e shpreu në mbrojtje. A i së mund të thotë kur se si do luajmë si para arsijim. Pa tjetër, kjo list nga tregon hapur që a i ka bërë një hapë mbrapa, ka letarë më shumë defensiv. Ajo është gjëja pozitive e jona, që mbrojtësit i ka pas gjithkohës në tonus. Ku kam shumë kvalitet tani? Gjithmonë. Po, jo aty ku ka sasi ka më shumë cilësi. Mbrojtja kemi, thamë në numër, kemi shumë lojtarë, po paktën kemi lojtarë që po kalojnë gjendet mirë, që edhe hysa po aktivizohet në ndeshje. Gjithë shumë të nësishme të klasë. Gjithë shiti po luan, Veseli po luan, Ajeti po luan, janë lojtarë të luan, skuadra janë lojtarë që, dhe kjo në ngrotë, lojtarë që kanë minuta në këmbë dhe janë aktivitet, janë, pra në fazën brojtëse në lojtarë defensiv kemi lojtarë të mirë. Unë shof një gjendje, pra, them, ajo që tha Mondi, që do të densoj mes fushën, dhe lojtarë të tillë janë, Ozuni e bën shumë mirë, dhe lojtarë që vrapon shumë, që po që ka dhe kualitet dhe për të shkuar për para, ka dhe shpejtësi, edhe në situatë një kundra njësh lojtarë i mirë, pra, mendoj që Ozuni do tjetë pjesë e formacionit në ndeshin e parë. Besoj se edhe Grezda, do t'i besoj Grezdës, krajën e majtë, sepse edhe Panucci ka një feeling me Grezdën edhe ndjehet mirë, kur edhe i ka... Po, nëse ka ndeshjen e fundit, ka luajtur... Unë teknikisht nuk është të kuptoj shumë, por gjithmonë kam dëgjuar që ekipi jonë luan në mbrojtje. Mos ndoshta shoh dhe shumë emra në listën e mbrojtësve, mos ndoshta ne nuk kemi cilësi në mbrojtje, për ndaj kemi e shumë sasi. Ja, nuk mund të themi atë, nuk kemi cilësi. Ne jemi një skuadër modeste, domethënë, dhe kemi një balancë në të treja reparte, domethënë, lojtarët që luajnë janë pothuajse të njëjtë niveli, si ato që luajnë mbrojtje, si ato që luajnë mes fush dhe në sulm. Nuk jemi një skuadër që kemi që të varemi nga një lojtar veçantë. Pra, kryesoria është që trajneri nëse do të arritë të bëjë një grup, të këtë skuadër ta bëjë të bashkuar, që të luftojnë shumë dhe të vrapojnë shumë dhe të kemi pak kualitet në mbajtjen e topit, sepse ne mund të luajmë, mund të rreshtohemi në mbrojtje, por nuk mund të jemi 90 minuta në mbrojtje kur kemi topin, çfarë do bëjmë? Dhe kjo është, duhet të gjesh lojtarët e duhur që në momentin që të marrim topin, të administrojmë mirë dhe dalim shpejt. Pra, këtë duhet bëjnë skuadrat e vogla, të mbrojnë mirë dhe dalin shpejt. Është shumë e rëndësishme dhe një ekip me pa kualitet. Sepse, si që dim që
edhe ato lojtarë që kemi me kualitet nuk janë në formën e duhur. Është shumë e vështirë të bësh një lojë ofensive, të dalësh në sulm sepse të mbush ujë mbrojtja. Mbrojtja nuk është e thënë të jenë katër lojtarë, e thënë të jenë katër lojtarë që luajnë dhe më të mirë në pozicion. Ato mund të jenë më të mirë, por nëse nuk ka lidhjen e duhur me mesin e fushës dhe me sulmin, ekipi tjetër i lidhur do të çaloj se s'bën. Okay. Do haj një. Kjo fakt në aspektin ishte i bindur, në ke një lloj ka një lloj qasje në një farë mënyrë që do rikthehet prap mbrapa, domethënë në një farë mënyrë e kemi ne akute, Elton nuk lëvizim dot edhe për një farë kohë nga ky pozicion, nuk mund të luajmë dot para. Po ne për natyrën edhe të fitoreve që kemi marrë dhe që i kemi lavdëruar shumë siç është arritja në Europian, për atë lloj natyre ne kemi arritur me këtë futboll, le të themi, me një grup fort, me skuadra cinike që shumë pragmatist. Kështu që edhe në opinion besoj që është krijuar kjo tendenca për ta parë skuadrën tonë si një skuadër që vuan, por e merr rezultatin në fund sepse i duhet ai rezultati. Duke parë le të themi këtë periudhën para përgatitore, po qënë Panuçit me eksperimente shumëta, dhe opinioni vetë e kuptoj që ne nuk kishim ajo skuadrë që t'i rrisnim pritshmërit tona edhe pse morën pjesë në Europian. Sepse ky ishte një problem i madh shumë. Dhe vetë opinioni publik, duke parë pjesëmarrjen dhe lojrat mira në Europian, për qënë sinqerë, ne kemi lojtur, jemi përballur densisht në gjatë Europianit, u rritëm pritshmërit. Mirë po, pritshmërit me lojrat që zhvilluan më prapa, patë një kontrast të madh. Pra kurba e besimit. Në këtë moment që në mendon që ky kontrast, ti mendoj që përsëri në opinion është krijuar ideja që neve duhet të vazhdojmë me atë pjesën e të luajturit futboll kompakt, të jemi sa më pragmatist mundet, edhe të vazhdojmë që të marrim. Në fakt Elton, në fakt se të ndërpresje, është rritur steka shumë. Edhe ky është një lloj. Unë them që steka ky trajner. Steka është lart. Steka është rritur, por mua më pëlqen shumë fjala e urt e Jona që shtri këmbët sa ke organ. Ke organ. Mirë, bravo, që të marrësh lavdi duhet të shkosh aty. Steka mund të rritet. Po. Por neve nuk kemi futboll produktiv. Ne nuk kemi shpesh kështu për ne. Jo, po e përdor shpesh folklorizmin se më pëlqen fjalë urat popullit ton. Falçik. Që të ngrihet steka, duhet të ngrihet dhe cualiteti i lojtarëve ose ti do të kesh të prodhosh lojtarë, të përzihesh lojtarë, sidomos në partin nga mezi i lartë e sulmi. Po. Më thuaj sa gola kanë shënuar sulmuesit që ne kemi këto 4 vitet e fundit, edhe atëre hajde bëjmë diskutimin e stekës bashkë. Mirë. Diskutimin e stekës ne do ta bëjmë gjithmonë për sa kohë vajtja në Europian, është histori tjetër. Aty e kam tek përfaqësimi në nivel dhe nga vajtja në Europian dolën në vend tretë në Nations League. Mirë, ndjekim trajnerin e ekipit kombëtar, një ekstrakt shkurtër çfarë tha të dielën daljen publike në start të këtij grumbullimi. Themi tha shumë, ajo është bardhur, por një ekstrakt realisht është shumë e rëndësishme kjo. Po përgatit skuadrën, ka diçka në kokë për Turqinë, por është për ta parë. Pa dyshim që duhet të ndryshojmë diçka në sjelljen tonë gjatë ndeshjeve, por jo përsa i përket mënyrës së lojës. Është e rëndësishme të na kthehet ndonjë lojtar, të ndryshojmë sjelljen, por do të ketë edhe ndryshime teknike. Mund të luajmë 4-3-3, ndoshta 3-5-2, por theksoj që mentaliteti duhet ndryshoj. Kjo është një ide, po, që të presim kundërshtarin më shumë, por nuk do të thotë se do të luajmë në mbrojtje. Do të thotë që të krijojmë hapësirë për kundër sulmin, kjo sepse krijova përshtypjen se gabova unë, siç ju kam thënë. Nëse skuadra hapet shumë për të bërë futboll total, kemi problem. Gjithsesi shqetësimi kryesor është për luhatjet pasi fitua me Turqinë, pastaj humbëm me Kosovën. Unë jam i bindur se ne mund të dalim shumë mirë me Turqinë dhe ta fitojmë ndeshjen. Partita dopo partita. Do të shikojmë ndeshje pas ndeshje, pasi më duket se disa e humbën sensin e realitetit. Shqipëria është në vazon e katërt në grupin tonë, që do të thotë se ky është pozicioni ynë. Ne jemi mirë. Nëse jemi mirë, ngjitemi të tretët. Nëse bëjmë diçka speciale, dalim të dytët. Jam i bindur se mund të bëjmë diçka speciale, por kjo arrihet vetëm me kokën ulur dhe jo vetëm nga skuadra, por nga të gjithë. Mirë, vim në studio, natyrisht është për të parë, në këto ditë do të realizohen edhe seancat stërvitore, mërkura, do të jetë me
dy herë të mbyllura me dy seanca paradite dhe mazdite, të njëjtën do të mësojmë diçka më shumë se ç'ndodh, çfarë kanë kokë për ta parë të premten në aperturën me Turqinë, po është dhe një grup lojtarësh, përfshirë dhe Lenjanin apo dhe Ndojin, janë një grup lojtarësh që media i specifikoi me të drejtë që nuk janë grumbulluar, po në fakt po kanë performancë dhe kanë minuta aktive çdo javë. Ndodhet ky handikapi. Prandaj thash që në fillim që kjo është një faturë që e merr përsipër trajneri. Do të thonë natyrisht teknikisht edhe un mendoj që Lenjani për momentin që po kalon mund të ishte lojtar i rëndësishëm sepse sidomos për ndeshjen e dytë, sepse trajneri duhet marrë total të dy ndeshjet, pra edhe Turqinë edhe Andorën dhe nuk besoj se do jetë lehtë të fitosh me Andorën, por ajo është tjetër histori, puna që do nisim me këmbën e mbar ndeshjen e parë me Turqinë. Ai besoj trajneri ka diçka në kokë dhe besoj se ka reflektuar sepse tash është më i azhurnuar, e njeh më mirë ambientin, e di që pritshmëritë e publikut janë të mëdha, gjithë opinioni pret sepse edhe një zhgënjim i ndeshjes parë me Turqinë do të ishte një hap fallse dhe do të ishte një zhgënjim i madh për gjithë publikun dhe për atë vetë. Dhe mendoj unë që duke dalë tek emrat, unë mendoj që kontarja do të rështohet me 4-3-3 që do përkthehet 4-5-1. Në mbrojtje do jenë Hysaj nga e djata, Gjimshiti me Ajetin dhe mund tjetë Veseli nga e Majta. Në mes fush mund të rështohet me Bashën, Gjakën dhe Abrashin. Aha. Dhe treshja parë do jetë Sadiku, Ozuni dhe Grezda. Dhe kjo, do të thonë, mendojmë do tjetë njësja e ti, shpet, edhe vetë nuk e kanë kokë, por në probabiliteti më i malë mendojmë, këto janë lojtarët që më probabël për të nisur këtë ndeshje. Për të nisur edicionin eliminator. Sot në program kanë dalë edhe dy futbolistë e ekipit kombëtar, Sadiku dhe Grezda. Ne do të ndjekim një kronikë që ka përgatitur gazetari jon Klevis Deta dhe kthehemi në studio. Mirë, kthehemi në studio. Ndoqëm dhe Sadikun me Grezdën, natyrisht dy lojtarë, dy tjerë do të jenë deri në vimësi pothuajse gjatë gjithë javës. Janë është programi i zakonshëm mediatik i skuadrës përfaqësuese dhe e prek pak edhe në aspektin e nivelit, një nivel Fabio që le të themi stafi aktual kërkon të arrijë shumë e vështirë. Mund të qëndroj analiza që bën Marini, po në mënyrë që të fitosh atë lavdin njerëzit e kanë të fiksuar akoma që ne e kemi ngritur stekën dhe duhet shkojmë prapat. Puna e stekës, e para punës herë, lojtarët duhet të kenë minuta në këmbë. Për shembull, për shifja balën, minutazhin e balës në ekipin e ti përkatës, nuk e di, një gol në 15 ndeshje. Mirë, gol ishtë histori tjetër, minutat e një histori tjetër. Një 15 dhe minutazhin shumë i varfër. Unë kam një lojtarë të preferuar në kombëtare, jo vetëm si emër, por edhe si stil lojtari, siç është luan në kampionatin shqiptar sot, siç është Valderrama, i vetmi profil lojtari që na solli një ndryshim ne si paktën sa kam unë jetë pash një lojtar ndryshe në Shqipëri, që merrte topin, triblonte, gjuante, hapte hapësira, krijonte. Sipas te. Sipas mendimit tim. Sipas Marinin, jo, ndaj edhe unë mendimin. Të njëjtin mendim. Sa kam parë në futboll kombëtaren, është i vetmi që për mua. Mirë, okej, okay. Ai mund tjetë një opcion tjetër, mund tjetë një next step. Të huaj. I mungon shqiptarës, kombëtarës shqiptarë ai lloj profili lojtari, është vështirë të madhemi me stegën e arritjes europiane, sepse ishin të gjithë, rastisën të gjithë lojtarët që luanin, teknika e tyre e bashkuar me mirë zbulimi është edhe kjo edhe çështja vërtetë si shumë lojtar të tjerë që përshtati si shumë lojtar të tjerë tani çan do realisht sepse okay u ngacmua pak historia e prurjeve nga kampionati shqiptar nuk do mbaroj kur po ja dhe një lloj forcë i gjendur brenda një turistnie ja u thirr trashi edhe pse nuk u thirr në listën kryesore po lojtarët që luajnë kampionatin ton shifën me një sy tjetër, do të thamë. Unë e kuptova përgjigjen e Panuçit atë ditë që shikoj, mos më pyesni më për këtë punë. Sigur në vlerëson. Ka që është kampionati shqiptar, mos më ngacmoni, më thonë. Ka gabim. Ë? Gabim. Unë kshu e kuptova. Nuk e dia kuptova gabim. Unë mendoj se nuk e dia e kuptova unë gabim, mos më pyesni më për këtë punë. Duke marr lojtarë që nuk luajnë rregullisht nëpër klube
jo të elitës në Evropë, nuk po themi hysa, edhe pse nuk luan rregullisht tani tek Napoli, patjetër që do të jetë pjesë e ekipit kombëtar, po duke parë lojtarë që nuk luajnë rregullisht atje dhe me një lojtar si Trashi që jo vetëm që po luan, po shtyn shumë, kanë gjendje fizike të jashtëzakonshme, paktën duhet ishte bërë pjesë më parë ekipit kombëtar për tu njohur me atmosferë, me ambient dhe për të dhënë një me kuptuar dhe lojtarët që luajnë këtu që edhe sytë e trajnerit janë tek lojtarët që luajnë këtu. Dhe rasti më flagrant mendojnë është rasti i Ozunit. Unë e kam servitur Ozunin në fillim të këtij sezoni dhe tre ndeshje që ishte pjesë e Laçit nuk u pan në ekipin kombëtar. Sa shkoi në Zagreb, u thrit direkt në ekipin kombëtar. Pra, ky është një handicap i madh mendoj unë që duhet të heqë dorë dhe trajneri nga kjo. Mirë, okay, unë quhet dëgjova, okay, në rregull mund të qëndroj një lloj handicapi dhe është në fakt, por ai e përmendi këtë urë që theksoi tani. Bëjnë mirë këtu, shkojnë jashtë dhe ne i marrim direkt. Po pse nuk duhet i marrim kur bëjnë mirë këtu? Sa nuk e di, vendos, ai është dakord, edhe kjo qëndron. Ky është problemi. Tashti mirë do ishte që të kishim një nga stafi ekipit kombëtar që të na bënte oponent për këtë që për këtë që themi. Kur është në grumbullim në gjykimin tim si i jashtëm në futboll dhe në gjykimin atyre që janë trajnerë sot në futboll. Po. Cila është diferenca midis Arlinda Jetit, Nasser Aliit, Egzon Binakut me Trashin sot në këtë moment që po flasim në krahun e majt? Diferenca? Po. Një diferencë në pamje të parë është ajo shumë e thjeshtë. Diferenca Trashin e shohim, ata dy si shohim. Problemi është që nuk e di, nëse i shihni ju. Problemi është që nuk i ndjek. Nuk i ndjekim neve. Po, pra. Nuk besoj se ka ndikur dhe Panucci. Jo. Besoj ka vetë Bukuresht ka para. A qëndron si diferencë kjo? Me të Trashin e shohim. Ata mund t'i kenë minutat. Është në gjykimin tim është çështje snobimi i kampionatit tonë. Snobimi. Kjo është diferenca. Se Trashi luan këtu dhe ato luajnë jashtë. Pik. Kjo është një histori që ka ndodhur edhe më përpara. Po shkoj. Jo, kjo ka ndodhur dhe vazhdon të ndodhej. Brenda një muaji e ke grumbulluar në kombëtar e ke informacion. Kombëtar dhe informacion. Po shkoj të luaj jashtë. Megjithatë, okay, në rregull. Shiko, është një diçka që nuk është se i ndodh vetëm këtij, për hir të vërtetës. Edhe Biazi ndoshta mund ta ketë kthyer kokën më shumë, Biazi sesa pasardhësi i tij. Po në përgjithësi me gjithë trajnerët e huaj, duket sikur kanë pasur një mungesë garancie me nga kampionati shqiptar i ngjallte një lloj pasigurie. Ne kishim dhe Korçën që në momentet më të mira që luajti në nivele në kupat e Evropës dhe asnjë lojtar i Skënderbeut nuk u thrit në ekipin kombëtar në atë periudhë. E po ata që luanin në kampionatet dorës 2, ndoshta ishin në nivel më të lartë se Skënderbeu atë momente. Sa vajti Lila jashtë u thin kombëtar. Mirë, okay, lidhet pjesa Elton pjesa e kampionatit me një lloj pasigurie apo mosbesimi? Unë mendoj që është snobizëm pak, po ai mund të thotë nuk kam siguri tek kampionati. Por mua është më tepër çështje mosbesimi. Ëh. Unë në këtë këndvështrim e shoh. Fjala snobizëm do të ishte më e përshtatshme në këto raste, sepse në momentin që ti nuk e besim te ky kampionat, atëherë me drejtë anashkalon ose snobon, siç themi neve. Do të kishte shumë lojtarë të tjerë që mund të bënin mirë në ekipin kombëtar, sepse gjithmonë duke ofruar listës që kemi përpara. Trajnerët qofshin tuaj apo vendas do të hedhin gjithmonë syt nga ky kampionat, sepse kjo është lëviza futbollistike që neve na përfaqëson. Okej, okay, vetëm një ndërhyrje. Jo, do të pyes edhe për diçka tjetër, po okej, okay, okay, mendoj diçka për shembull. Nëse Trashi një muaj përgatitje fizike me një ekip të huaj, unë besoj që parametrat e tij 30% do shtohen. Kështu që kur ikën lojtarët shqiptar jashtë, unë besoj aq një muaj me dietën që ato marrin, me përfshirje në taktik, në ushtrimet fizike, përgatitjet fizike e gjithçka, unë besoj që aq për një muaj, aq kohë të shkurtër, ato ngrenë 30% nga aftësitë e tyre fizike. Në çfarë gjendje vin lojtarët tani? Këtu dhe mund ta kundërshtoj pak unë se Trashi ta kundërshtojnë të tjerë. Të paktën Trashi stërvitet nga njeriu që ka stërvitur për 8 vjet Higuainin, Cavanin, Insignen. Kështu që te pjesa fizike, nëse neve i bëmë lojë kësaj pjese, siç e tha tani, që është rritur shumë fizikisht, është dhe merit atë i përgatitjes atletik, besoj që bashkë me pjesën tjetër të grupit i ka dhënë këtë rritje atë nga ana fizike. Nuk besoj se ka ndonjë mangësi. Përveç asaj mendoj që ka ritmin, unë prandaj përmenda këto emrat që pa i ofenduar, dhe Nasser Aliin edhe Egzon Binakun, po mendoj që në nivel të ritmit në këto moment Trashi ka ritmin më të lartë se këta si lojtar. Flasim për cilësinë
e një lojtari që të luajë në krah. Shumë e rëndësishme të theksohet. Më fal pak. Është shumë e rëndësishme të theksohet që mangësi shumë e madhe është dhe kundërshtari. Një kundërshtar i fortë ti të bën që ti të avancosh në aftësitë e tua. Të paktën me këtë kundërshtar të dobët që po shohim, se besoj stërvitja më e fortë e një sportisti është ndeshja. Është shumë e vështirë zhvillimi i një lojtari për më tej. Mos kthehemi ke kjo tash. Po, futëm këtu fare në agresiv drejt diku në përplasje fizike, por në aspektin atletik, taktik e teknik lëm për të dëshiruar. Okej, mirë, ne nuk mbarojmë asnjëherë kështu në këtë bisedë sepse është një çështje teknike shumë shkurt. Fabio Çando, si vin lojtarët në këto momente? I referojmë fushës tuaj, këtu ka dhe trajner, por në çfarë kondicioni vin? Do i sugjeroja në aspektin fizik. Do i sugjeroja sa më shumë futbolli është bërë atletik, sa më shumë atletik, palestër. E lëm sugjerimin, me që jemi këtu, si vinë në qaj gjëndje vinë, flasë... Po prandaj po të temi sugjeroja, sepse janë në një gjëndje trashi, për shembull, ka rritë një nivel maksimal për kampionatin shqiptar. Por ka kundërshtarë shumë të dobët, dhe duhet një kundërshtarë shumë të fortë. Edhe një prapë të kuptore, jemi në ekipin kombëtar, si vinë, qërë nga rkese vinë lojtarë tani, nga rkese normale, në pikën maksimale, si vinë, këtu e kisha. E heqim kampionatin shqiptar. Në këtë fazë që janë kampionatet, janë në bord me Rusën që është pothuajse pika maksimale. Pika maksimale, tani mund t'japin shumë shka tani. Tani është maja e çdo lloj kompeticioni, kështu që forma maja e formës është tani. Okej. Tani dhe një muaj më tej. Dakor, ne mund ta trajtojmë në vijimsi, në le të themi çdo mbrëmje, në orën 18:25 sepse do azhurohet informacionet do të ketë e pe derbin mundi? Po. Tifoz me? Juventin. I edhim dhe pamje të Klevis, Juventin. Unë jam Juventin, mi, po... Mi, tifoz, unë e për derbin, tifoz me Juven. Shumë mirë e qave, po, këtë. Jo. Derbi ka qenë në top form. Që bëri lartë, për nuk e la, Milan i qëse ka një element pozitiv që organizohet me lojën nga mbrapa. Dhe Interi aty e goditi dhe që në fillim në lojës e presoj lartë dhe arriti dhe të shënon të shpejt. Dhe aji gol i shpejt, pasaj, ato nuk e ullë në ritmin, por gjithmon i tentuan dhe i presuan, aji sa kishin energjin këm, i presuan dhe Milan i ka luajtur vetëm në 20 minutët e fundit. Dhe ajo që i tha dhe Eltoni është e sakt, sepse ka lojtarë që nuk kanë ritëm, pra Milani ka lojtarë që nuk kanë ritëm të lartë, qoftë Suzo, qoftë Çananoglu, qoftë Rodriguez, dhe Pjonteku u la i izoluar, pra rani i darë në atë skrinar dhe të di që në mërëzit tjetër, dhe plus i Pjonteku nuk është lojtarë zone, dhe duhet të shkojnë sa më shumë topa, a i aty është skifter, do në që brënda zonës. Skifter, është punuar gjithë javës nga skuadra e Interit, mbrojtja. Vetëm mbrojtja ka punuar repart në vete gjithë javës. Në stërvitje. Vetëm për të mbuluar, po. Për të mbuluar Polakun. Duhet të theksoj diçka të rëndësishme. Nëse keni vënë re, Pjontek është një lojtar sulmues që krijon thellësi. Gjithë ekipi është mbrapa, një top i gjatë ai krijon thellësi dhe merr të gjithë ekipin me vete. Dhe dje patë një moment kryçal në ndeshje, që ishte fillimi i ndeshjes. Askush nuk kishte përgatitur Milan i hëngri gol shpejt. Dhe Gattuso u gjetë i papërgatitur dhe të regoj veten jo një trajner që mund të bëjë dhe dy loje skemash, u gjendë i papërgatitur sepse duhet të qonë dhe ekipin në sulë. Por Milan ishte përgatitur si që ka bërë të gjithë ndeshje më mbrapa që të presi dhe të dali në kundër sulë me Pjontek që kryon thellësi. Dhe me topat e Suzës nga brënda ose të Çananoglus që futet. Nuk e humbi Gattuso, po e fitoj Spalletti. Fitoj Spalletti. Po mirë, kjo është aksiom e thjeshtë, shumë e thjeshtë. Humbet njëri ta fitoj tjetri. Është një aksiom që nuk mund diskutohet edhe për vitet që kanë mbi kurriz në drejtim treningut. Spalletti, po Spalletti ka eksperiencë madhe në trening, ka bër sezone shumë suksesshme me Romën. Ka dalë kampion me Zenitin Rusi për 3 vite rresht, mos gaboj. Kjo eksperienca e tilla ndeshjeve. Dhe ç'është e rëndësishme që ti kthehemi atë diskutimit Panucci në fillim, arriti të menaxhojë një situatë që ishte tetë e vështirë mbas humbjes ditës së njëjtë. Për pasere për çështjen e dhunës, një interesante ka qenë protagonist edhe Kaç, Elton duhet të kesh ndjekur ato trazirat e Panathinaikosi me ai që shohim me pamjet natyrisht, le të themi edhe aty invadim nga një pjesë e tifozërisë, po më pas kur ka shënuar golin Panathinaikosi edhe më pas aty kanë realisht shpërthyer tifozëria, duket një situatë që na rikthen edhe një herë tek debati një javë më parë që ore, nuk është se kemi një tifozëri. Faktën për këtë herë të premten do të luajnë, do ndryshoj shumë Elton, ne prekëm pak, po thjesht një batutë fundit, treneri.
Nuk e di, unë... Mund të ndryshoj shumë? Jo, për ndryshimet... A ti besim njërë? Unë kam besim që ne mund të marim 4 pikë dëndeshe. 4 pikë dëndeshe, e thot, fitoj me Turqin dhe të marim i baraz... A, barazoj me Turqin, fitoj me Andora, e kuptova. 4 pikë dëndeshe, që nuk e më pak. 6 për gjerë me Sadiku, dhe kësëdhin konferencën për shtypë, trajneri nga ka premtuar një dhurat nëse marim 6 pikë. Oke. Në këtë moment, Turqia mendoj që është kundështarë që... Potent. Nuk nga duhe, në këtë moment. Nuk nga duhe. Nuk nga duhe në këtë moment. Kam përshqipin që ishte kalendari minë një mundë. Duhet të këshim filluar njërë me Andorën, për të marrë pak moral. Po ja dhe Andorra, me gjitha të kalendari në të mëshinë. Me gjitha të kemi pas dështime dhe me kemi të vogla. Masarojmë më rastin e... është deshe rëzikshme në Andorra. Në deshtenit apo Luxemburg. Dhe duhet bërë shumë kujdes në Andorra. Atje do luhet në tapet artificial, nuk është tapet natural. Tapet natural dhe duhet bërë shumë kujdes në atje. Pa tjetë që duhet bërë shumë kujdes... Nuk i djetë. Gjithmonë në Andorra, bajmënd është mundur komtarja dikur, është larguar demolari. Historike në... Jo, flasë për skuadrën përfaqësuese, është mundur Andorra për ashtu viteve dhe të paktën ajo ndeshje është ka i... President Duka ka qenë atë ndeshje është larguar dhe mullari dhe që nga i moment nisi era e trajnerve të huaj. I mbetesh asaj druajtjes edhe pse nuk jenë kokën e trajnerit ekipit kombëtar që do vazhdoj ajo historia që do ketë formacionet të ndryshme shdo ndeshje? Të trëmë kjo apo... Besoj që nëse duhet të ketë një ndryshim trajneri, duhet të fiksojë sa më shpejt në kokën e tij një formacion tip. Po më vonë unë fiksoj dot mos i kam të njëjtë ngrumbullim gjithmonë. Po pastaj lëvizet do ketë gjithmonë, nuk dizet se nuk varen nga ai, por patën mënyra e lojës dhe skema duhet të jenë pothuajse atë mënyrë që ne e shtjelluam më parë, domthonë. Duhet të jemi një skuadër që të jemi e bashkuar, një skuadër që pret dhe një skuadër që të jetë shpejt në rinisje për të kundërsulmuar shpejt. Okay. Ne i urojmë më të mirat ekipit kombëtar dhe mezi e presim të premten për ta mbështetur të gjithë. Mirë, këtu kemi përfunduar. Elton Marini, faleminderit, Fabio Kurti, Edmond Ruxo dhe Artan Mërgjyshi, natyrisht gjatë javës do të përcjellim me azhërime në Studio Sprintin që kemi çdo mbrëmje në orën 18:25. Si dhe të premten të shpërtpar ndeshje në një transmitim special edhe me të stuar dhe për të mësuar diçka më shumë dhe për të lexuar para si janë pritshmëritë dhe mbrapa, se si do të luaj Shqipëria. Është sfida e parë, kombëtarja duhet mbështetur, në fundit kombëtarja është e gjithëve, pavarësisht problematikave që ekzistojnë, mirë janë që të tejkalohen dhe mundësit janë që të tejkalohen dhe këto problematika, por edhe në këtë situatë, kombëtarja kërkon suportin e vetë në çdo moment, sepse është një armë më shumë, kryesisht kur luajmë brenda vendit. Natën e mirë dhe miru pafshim. Natën e mirë.